shikues, për shëndetit, do t'jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Deputeti i Gjerman Gander Kyçbau ka komentuar vendimet e fundit të SPAK, ku me masën detyrim paraqitje është ish kryeministri Sali Berisha, ndërsa dhëndri i tij ndodhet pas hekurave për çështjen e privatizimit të kompleksit Partizani. Në një konferencë për mediat në Shqipëri, Kyçbau tha se SPAK po bën punën e tij, ndërsa deklaratat për politizim janë absurde. Sipas tij, puna institucioneve të drejtësisë duhet të mbrohet dhe jo të sulmohet. Deputeti Bundestagut Gjerman, Gunther Kreshbaun, njëkohësisht dhe zëvendës për çështjet europiane të grupit parlamentar të CDU-s, CSU-s në Parlamentin Europian gjatë një konference për shtyp në Tiranë, dënoi sulmet e Sali Berishës në drejtim të SPAK-ut. Politika nuk duhet të përzihet në këtë procedurë, për ndryshe drejtësia do t'ishte varur, pritshmëritë këtu në Shqipëri janë të qarta, drejtësia të bëj punën e saj. Jam kundër sulmeve ndaj SPAK, mbani larg duart nga funksionaliteti i SPAK-ut, pasi SPAK-u do duhet të mbrojë dhe punën e tij. Kjo është një arsye pse unë jam kundër sulmeve kundrejt SPAK-ut. Zyrtari i Bundestagut, Gjerman, tha se deklaratat për politizimin e SPAK-ut janë absurde. Imuniteti nuk është një privilegj për parlamentar të caktuar, i garanton dhe mbron funksionalitetin e parlamentit, por jo të parlamentarëve të veçantë. Imuniteti mund të pezullohet nga autoritetet ligjzbatuese, i garanton dhe mbron funksionalitetin e parlamentit, por jo të parlamentarëve të veçantë. Imuniteti mund të pezullohet nga autoritetet ligjzbatuese. Këto trajtohen për te kufive partiak në Gjermani. Kur bëhet fjalë për pikpyetje të çështjeve të imunitetit, nuk duhen lënë dyshimet. Të gjithë janë të barabartë para ligjit. Lufta kundër korrupsionit duhet të jetë serioze. Nga ana e Bundestagut, kjo është çështje që ndiqet me shumë vëmendje. Kreshbaun zhvilloi takime dhe me kryeministrin Edi Rama dhe kreun e Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Pasha. I pyetur nga gazetarët nëse ka të agër nga Bundestagu Gjerman apo Partitë Popullore Europiane për këtë vizitë në Shqipëri, ai nuk ju përgjigj. Detyra ime është se ne shoqërojmë si CSU vendin tuaj drejt integrimit të Bashkimit Evropian. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i është përgjigjur akuzave dhe komenteve të deputetit gjerman Gunther Kyçbau që i bëri ditën e sotme gjatë vizitës zyrtare në Tiranë. Në një bashkëbisedim me qytetarët në rrjetin social Facebook, Berisha u shpreh se do t'i jap mundësi deputetit gjerman që në sallën e gjyqit të justifikojë qëndrimin e tij, duke nënkuptuar kështu një paditë të mundshme. 30 minuta pas deklaratës së deputetit të DCU-s, Sali Berisha u përgjigj në rrjetin social Facebook ku bashkëbisedoi me ndjekësit e tij. Në komunikimin 90 minutash, ai e konsideroi gënjeshtër me të cilën do të shihet në gjykat. Deputeti Kyçbau është paraqitur sot si turpi i deputetit, si turpi i institucionit që përfaqëson. Ky është një akt i padenj. Ky është një mashtrim i njeriu i pagur apo i papagur, por që turpron veten në radhë parë. Por Gunther Kyçbau i ka këto për interesat ti personale. Unë deklaratet ti të sot me garantoj Gunther Kyçbauin se do të jap mundësi në sallën e gjyqit justifikoj qëndrimin e ti amoral. Edhe njëherë, Berisha foli për procedurën për vendosjen e masës së sigurisë ndaj ti. Këto veprime janë në kundërshtim flagrant me disa nenet kushtetutës, por më specifik me nenin 73.2 në cilën sankcionohet. Stipulohet se deputeti nuk mund të arrestohet, nuk mund të kufizohet në asnjë lloj forme liria e tij, nuk mund të kontrollohet pa autorizimin e parlamentit. Berisha për herë të parë foli dhe për fushatën 2021 ku rënditi detajet përmes të cilave shprehet se vërtetojnë shitjen e zgjedhjeve nga Lulzim Pasha. Zgjedhjet e vitit 2021 absolutisht u shiten nga Lulzim Basha dhe Edi Rama. Qytetarë kërkonin ndryshimin. Lulzim Basha e shoh ti zjarrit qytetarëve shqiptar i hodhi ujë ditë të fundit. 2021-shin u la mbyllja fushatës. Mbyllja fushatës është një moment kulmor. Në 32 vite, mbyllje kënduese, si ajo nuk ka ndodhur. Nuk ftoj asnjëri me një datë shkova. Shkova se nuk doja të krijoja lajm në media që si doni Sali Berisha. I shkova. Shkoj dhe e gjej, se s'do ti them atë që meriton, në një karroceri Toyota. Shof aty dy deputet e shoqja diku atje matan, s'kisha pa kur një fushatë të tillë. Foli 25 minuta dhe iku. E mora në telefon, i thash goditë zgjedhjet. Berisha insistoi që të gjitha sulmet ndaj tij kanë si qëllim që të dëmtojnë opozitën e vendit në kohën kur kjo ka nisur aksionin në parlament që sipas tyre kanë për qëllim të kthej pluralizmin në sallat e kuvendit.
Kryeministri Edi Rama tha se rindërtimi në Thuman nuk ka sjell vetëm rindërtim, por më shumë se kaq, pasi askush nuk e priste që zona të kthehej në shembull me infrastrukturën sportive të ndërtuar aty në shkolla dhe në bllokët e banimit. Sipas kryeministrit, sporti do të jetë një motor zhvillimi dhe rietëzimi për qytetarët që jetojnë aty. Kryeministri i vendit Edi Rama ishte këtë të shtunë në Thuman për të folur për ndryshimet e bëra në këtë zonë dhe ku sot zhvillohej dhe një konferencë mbi sportin si motor i zhvillimit. Rama tha se tashmë është vënë guri pari themelit të lëvizjes sportive në shkolla. Ai tha se tashmë duhet të zgjerohen disiplinat dhe të kushtohet më shumë vëmendje sportit. Ne i kemi dhënë Komiteti Olimpik një tjetër mbështetje financiare për lëvizjen sportive në shkolla, në mënyrë që tani të përballemi me sfidën që kjo të mos jetë një ngjarje, po të jetë një traditë. Dhe sigurisht që nuk mjafton të fokusohemi tek loret me dorë për vajzat dhe për djem, flas për voleybollin dhe për basketbollin, por duhet të kërkojmë zgjerimin e disiplinave dhe të përfshijmë. Kryeministri përmendi gjithashtu nisjen e projekteve në Thuman, ku shumë njerëz, të cilët u ishin prishur shtëpitë nga tërmeti, faqeshin mosbesues se diçka do të bëhej për ta. Kur erdhëm këtu në Thuman në ato momente kemi qenë bashkë, natyrisht goditja ishte shumë e madhe, njerëzit ishin akoma të lemerisur nga çaj u kishin parë syt, ishte bërë një kamp improvisuar me shpejtësi, me çadra tek fusha e futbollit. Dhe mosbesimi ishte total, nuk diskutohet. Mosbesimi ishte total edhe t'ju thosha atyre që shikoj se do t'i bëjmë gjitha, do t'i bëjmë më mirë, ishte si me u thënë mirë të gjitha, po tani hajde dëgjoni të carrena. Prezidenca e OSBE-s në Shqipëri në bashkëpunim me magistraturën organizoi një trajnim për hetimin dhe gjykimin e veprave penale në fushën e prokurimit publik. Trajnimi synon rritjen e tërësisë të kapaciteteve të prokurorëve të spaku dhe gjykatave të posaçme për të kryer hetime për korrupsionin në nivelit të lartë dhe grupe transnacionale të krimit të organizuar. Drejtuesi i SPAK-ut Altin Dumani deklaroi se korrupsioni funksionarëve publik është në fokus të vëmendjes së institucionit që ai drejton. Gjatë fjalës së tij, në një trajnim të organizuar nga prezenca e OSBE-s në Shqipëri në bashkëpunim të ngushtë me shkollën e magjistraturës, drejtuesi i SPAK tha se qasja e re e ndjekur tashmë konsiston në rritjen e efektivitetit të hetimeve. SPAK-u ka kushtuar një vëmendje të veçantë të veprave penale të kryera në kuadër të korrupsionit të funksionarëve publik, ku përfshihen edhe ato në fushën e prokurimit publik. Qasja e re e ndjekur konsiston në rritjen e efektivitetit të hetimeve nëpërmjet rritjes së kapaciteteve njerëzore, kryesisht në fushën e hetimeve financiare. Nga ana tjetër, formulimi ligjor i veprave penale përkatëse mund të ketë nevojë për përmirësime të mëtejshme. Prezenca e OSBE-s theksoi angazhimin për të vijuar mbështetjen për konsolidimin dhe funksionimin e efektshëm të institucioneve të drejtësisë. Trajnimi për hetimin dhe gjykimin për veprat penale në fushën e prokurimit publik u zhvillua në kuadër të përpjekjeve ndërdepartamentale të prezencës së OSBE-s për të mbështetur Shqipërinë për të çuar përpara zbatimin e reformës antikorrupsion në vend dhe për të konsoliduar shtetin e së drejtës, institucionet kryesore të drejtësisë dhe shoqatat e shoqërisë civile që punojnë në sistemin gjyqësor përmes aplikimit të praktikave më të mira ndërkombëtare. Në zonat minoritare u festua festa kombëtare e Greqisë, ku mori pjesë zëvendës ministri i jashtëm grek. Ai kërkoi bashkëpunim nga qeveria shqiptare për çështjen Beleri, me qëllim që të mos ndikojë negativisht në marrëdhëniet mes dy vendeve. Në varrezat e ushtarëve grek në Kulcyr u zhvillua ceremonia në nderim të jos greke kundër fashizmit italian që përkujton 28 tetor 1940, kur nisi lufta italo-greke. Në ceremoninë e mbajtur aty ku prehen eshtrat e 700 ushtarëve grek të rënë në luftën italo-greke, i pranishëm ishte edhe zëvendës ministri i jashtëm grek Georgios Kotsiras. Referuar çështjes së kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës, Fredi Beleri, zëvendës ministri grek tha që të zgjidhet sa më shpejt sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Zëvendës ministri grek bëri thirrje gjithashtu autoriteteve shqiptare që të zbatojnë kushtetutën në mënyrë që Beleri të betohet si kryebashkiak i Imarës, pavarësisht se ndodhet në burg për blerje të votave. Ashtu siç është diskutuar, marrëveshja dypalëshe për eshtrat të njëjtën bashkëpunim kërkojmë edhe për çështjen Beleri, me qëllim që të mos vazhdojmë të ndikojmë negativisht në marrëdhëniet mes dy vendeve, siç është theksuar nga kryeministri Mitsotakis. Fredi Beleri ka të drejtë të betohet si kryetari i Bashkisë i Imarës, e drejtë që buron nga kushtetuta dhe është absolutisht korrekte me të drejtën europiane. Greqia
Greqia mbështet në mënyrë të palëkundur hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por kjo nuk kupton respektimin e shtetit ligjor. Vimi i aktivitetit në përkujtim të jos greke vijoi në fshatin Bularat, ku u vendosën lule në varrin e Konstantino Kacifës. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja në një deklaratë për mediat bëri të ditur se projekti i ri për ndryshime në kodin penal brenda një viti do të lançohet për konsultim publik, ndërsa sqaroi se po përgatitet një amnisti e përgjithshme në burgjet shqiptare, por pa dhënë një datë kur ky draft do të jetë gati. Të gjithë të burgosurit që ndodhin në burg për vepra jo të rënda penale dhe janë në afatet e fundit të qëndrimit në burg do të mund të përfitohet nga amnistia. Lajmin e bëri të ditur vetë ministri i Drejtësisë Ulsi Manja, ku tregoi se paketa ligjore është në fazën përfundimtare të përgatitjes. E shfrytëzova këto takime edhe për t'u bërë thirrje kolegëve të mi, avokat, që të bëhen pjesë e oponencës të projektit të ri të kodit penal, i cili besoi shumë shpejt brënda këti viti, do të lançohet për konsultim publik lidhur me amnistin penale. Ju e dini tashmë që unë herë mbas here jam prononcuar që do të kemi një amnisti penale për të dënuarit. Ministri u shpreh se kjo amnisti po kryhet jo vetëm si akt human, po edhe për shkak të mbipopullimit në burgje. Sigurisht qëllimet dhe parimet e amnistisë penale udhëhiqen gjithmonë nga parimet e humanizmit dhe parimet e riedukimit dhe risocializimit të dënuarve në shoqërinë shqiptare, por pse jo, ndjekin edhe qëllime të tjera që kanë bëjnë me reduktimin e mbipopullimit në institucionet tona të ekzekutimit të vendimeve penale. Ndryshe nga tradita ku amnistit kryeshin në dhjetor, këtë radhë Manja nuk përcaktoi afat kohor. Në fakt ka qenë zakon që amnistit bëhen në fund vitit, por ka disa kohë që është thyer kjo tabu. E rëndësishme është kemi një amnisti penale dhe ma besoni, nëse ka një njëri më të interesuar për të padur një amnistin penale se sa një ministër drejtësie që administron sistemin e ekzekutimit të vendimeve penale në Shqipëri, nuk besoj se ka njëri tjetër. Paraprakisht, në draft janë listuar rreth 500 të burgosur që do të lirohen nga Qelia, por kjo nuk është një shifër përfundimtare. GKK rrëzoi kërkesën e ish-zëvendës kryeministit Arben Ametaj për ankimimin e bërë për pasurinë e sekuestruar. Apeli i GKK ka rrëzuar kërkesën e ish-zëvendës kryeministrit Ametaj, i cili edhe pse në arrati kishte bërë kërkesë për zhbllokimin e pasurive të tij të sekuestruara. Arben Ametaj ka humbur një tjetër betejë me drejtësinë për shkak se gjykata e apelit nuk e ka liruar një llogari bankare me shifrën 108.000 euro. Vendimi për vijimin e kësaj llogarie të sekuestruar u mor këtë të shtunë kur trupa gjykuese ishte vetëm një gjyqtar. Ish-zëvendësministri, edhe pse në arrati prej 24 korrikut, ka ankimuar shumë vendime të gjykatës së posaçme nga kontrolli i banesës e deri tek masaj vendosur ndaj tij, ajo e arrestit me burg. Ndaj Ametaj rëndojnë akuzat e mosdeklarimit, deklarim të rreth, fshehje të pasurisë, korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë ose të zgjedhurve vendor në 6 raste, pastrim të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë penale. Hetimi ndaj Ametajt nisi që në dosjen e inceneratorëve ku dyshohet se Arben Ametaj me veprimet dhe mosveprimet e tij u ka dhënë akses Mirel Mërtirit dhe Klodian Zotos, të dy personave të dënuar nga gjykata e posaçme, që të fitojnë projekte për inceneratorët. SPAK dyshon se nëpërmjet tyre Ametaj ka marrë të mira materiale dhe monetare. Përveç këtij hetimi, tashmë Ametaj është marrë i pandehur edhe për një çështje tjetër që ka të bëjë me privatizimin e ish-ndërmarrjes shtetërore Buka SHA. Deri më tani, SPAK nuk ka mundur të lokalizojë vendodhjen e ish-ministrit që dyshohet se ndodhet jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Për të mësuar më shumë për lokacionin e tij, SPAK i ka dërguar një shkresë rrjeti social Facebook me qëllim gjurmimin e IP-së së rrjetit social, ku vetë Ametaj ka reaguar disa herë. Në mesnatën e ditës së diela krepat e orës do të shkojnë 60 minuta mbrapa në orën 3 të natës. Kjo zhvendosje bëhet për të shfrytzuar më shumë dritën e diellit. Si pasoj nata do të jetë më e gjatë dhe dita më e shkurtër. Ora dimrore do të zjasë deri të dielën e fundit të muajit mars 2024, kur akrepa do të kthehen në orën verore. Rikthehet ora diellore në natën mes të shtunës dhe të dielës. Akrepat e orës duhet kthyer një orë prapa në orën 3 të mëngjesit. Kështu do të flem një orë më shumë, por do të kemi një orë më tepër errësirë.
Të gjitha pajisjet digjitale si celularët e kompjuterat përditësohen në mënyrë automatike, ndërsa manualisht do duhet të ndryshohet vetëm orët analoge. Ora diellore do të qëndrojë në fuqi deri fundjavën e fundit të muajit mars, e diel 31 mars, ku do të kthehet sërish ora ligjore e cila që për herë të parë vendos për të kursyer energjinë elektrike. Me ndryshimet e orës në realitet do të humbasim një orë dritë pas dite, të cilën do të rikuperohet në mëngjes, siç do të vërejmë sidomos ata që zgjohen erët. Në mars të vitit 2019, Parlamenti Europian mbështeti propozimin e direktivës, e cila duke filluar nga viti 2021 heq lëvizjen 6 mujore të orës në nivel të Bashkimit Europian dhe ia lë shteteve anëtare vendimin për zgjedhjen e orës verore apo dimrore. Por kjo çështje ngeci në Këshillin e Bashkimit Europian, kështu që për momentin do të vazhdojmë si më parë. Krepa do të zhvendose një orë pas nga e shtuna në të dielën. Me ndryshimin e orës vijnë dhe një sër efektesh në ritmin e organizmit, duke pasur 60 minuta më pak dritë natyrale, evidentohen një sër shqetësime shtëleta në orët e brendshme të organizmit, që shërben si rregullator kryesisht të orëve të gjumit dhe nervozizmit. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet në një mot i qëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 9 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 24 gradë Celsius. Ero do të fryjë me një shpejtësim mesatare 1.8 m për sekond në drejtimin juglindor, çka u do bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 16 deri në 23 gradë Celsius. Kukës, 9 deri në 17 gradë. Peshkopi, 13 deri në 19 gradë. Tiranë, 17 deri në 23 gradë. Durrës, 19 deri në 22 gradë. Kavaj, 20 deri në 22 gradë. Elbasan, 16 deri në 23 gradë. Berat, 16 deri në 22 gradë. Korçë, 10 deri në 18 gradë. Vlorë, 19 deri në 24 gradë. Gjirokastër, 14 deri në 22 gradë. Sarand, 16 deri në 20 gradë Celsius. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e diel. Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 8 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 21 gradë Celsius. Ero do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësim mesatare 1 deri në 4 m për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 10 deri në 20 gradë Celsius. Podujev, 8 deri në 19 gradë. Skënderaj, 9 deri në 20 gradë. Pej, 11 deri në 18 gradë. Prishtinë, 11 deri në 20 gradë. Gjakov, 11 deri në 21 gradë. Malishev, 12 deri në 20 gradë. Gjilan, 10 deri në 20 gradë. Ferizaj, 11 deri në 21 gradë. Kalçanik, 12 deri në 20 gradë. Prizren, 10 deri në 20 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.